Kërkesa për kredi dhe aftësia paguese e familjeve nuk ka ndryshuar gjatë 6 mujorit të fundit të vitit të shkuar. Banka e Shqipërisë thotë se 24% e familjeve kishin të paktën një kredi. Për e tyre, 83% deklaruan se kësi mujor zë të paktën 30% të ardhurave. Tregues ky i cili është rritur me 9% në terma 6 mujor dhe me 10% krahasuar me vitin 2022. Ndërsa për 55% e familjeve huamarse aftësia paguese duket se ka mbetur e pandryshuar gjatë kësaj periudhe. Ndërsa pjesa tjetër raporton për kejsim edhe pse me numër më të ulët krahasuar me pjesën e parë të vitit. Prirje të ngjashme pritet të jenë edhe në gjysmën e parë të vitit 2024. Sa i përket kërkesës për kreditim, Banka e Shqipërisë pret një ngadalësim të lehtë të paktën deri në qershor. Nisur edhe nga pritshmëritë e familjeve për të marrë hua me qëllime të ndryshme, Banka e Shqipërisë pret një rritje me 2% të sigurisë financiare.